Skuadra e shpresave të Shkëndijës me optimizëm pres sfidën e parë me FC Nitra nga Slovakia nesër në transfert në kuadër të raundit të parë të eliminatorëve për UEFA Youth League. Mes fushori Arbin Zenullaj dhe portieri Artan Iliazi para udhëtimit drejt Slovakisë kanë folur në lidhje me pritjet para sfidës së parë, duke reflektuar optimizëm dhe kënaqësi që titulli i kampionit u mundsoi të jenë pjesë e një gare të këtill prestigjioze. Normalisht, siç e dini të gjithë që Shkëndija për sparrherë merr pjesë në një kompeticion evropian për të rritë dhe është një sukses shumë i mirë për klubin, për gjithë, mund të themi edhe për Tetovën, për gjithë banorët. Them drejtën, është një kënaqësi shumë e mirë që të luash në një kompeticion evropian. Atmosfera në klub është shumë e mirë, të gjithë lojtarët janë të entuziazmuar që do të luajnë në një ndeshje të them evropiane. Dhe nuk e di, shpresojmë që të kemi një rezultat pozitiv. Nuk vën të nënçmojmë dhe ekipin, por nuk është edhe aq lehtë. Po dhe të pregatitemi, po normalisht që nuk dhe qete lehtë, po ne të dëshkojmë të japim maksimumin. Ndeshja zhvillohet në Slovaki me fillim në ora 16.